さとドゥアオンエアマクコメクコアトゥクイタンドリームショーセアトゥヤモンガゼンナイメスティブリケズメチケズメチケズレズナイオンテクサメトゥクサドラエサエフォルティニャカミズケチャキョフカサティンガロンオタンラネチギナスヨンキョモシェバーデモシャエリニJena në rrethin e Motit, i cili është një nga 36 rrethet e Shqipërisë, e kryeqendra e këtij vendi është Burreli. Ua, farë qeni. Kjo s'ka ka koc. Qyrën se qka ka këtë vend, shumë i qetë po doket, i lezetëshëm. Po si janë njerës të këto, qysh është mikë pritja këto. Ka muja me pa, mbetet të shihet. Në pjesën qëndrore të Shqipërisë gjendet Burreli, i vendosur në një rafshnalt me lartësi 300 metra mbi nivelin e detit dhe i rrethuar nga malet, kjo zonë ka qenë e banuar që në kohrat e lashta. Dikur kë vend quhej qyteti i molleve, pasi në hyrje të qytetit, trotuaret kanë qenë të rreshtuara me 5 molle. Mbreti shqiptar, Ahmet Zogu, është po nga kjo krahin, me saksisht nga Burga Jeti. E me këtë shkas, në hyrje të qytetit, ndodhet shtatorja e ti. A hymë qëtu në park? Parku Geraldina, ose qysh njihet lulishtja e qytetit Burrel, është kriju në vitet e 30-ta, gjatë kohës e monarkisë shqiptare. E mban këtë emën për nder të mbretëreshës Geraldina, e cila, përmes kontributit saj edhe iniciativës saj, ka sjell bim prej Australisë, Azisë, Europës e shumë vendeve të ndryshme, edhe i ka mbjell në pikrisht këtë park, Bim këto dveçanta edhe që nuk gjenden në për vendet e tjera. Po cilat janë ato, nuk po muj me dit. Po vendi koka ekstrem i bukur. Me thonë drejten më të spas në po park që ka qëtë mirë mbajton. Për ndryshe, mbretresha e Geraldin ka qenë mbretresha e Shqipërisë. Dhe thot gruja e mbretit Zog, e cila ka vdek vitin 2002. Që ka kalon? Tha mirë, njëri kur donë. Tash ja shohim hajrin. Këtu po vikan pensionistat me lu. Këtë pensionistë janë shtë, këtë. Trajtohen falas me qaj e kafe? Pa, qaj e kafe. Samir? O lokal më, lokal më na. A, Samir. Adër me pa. Hajde? Hajde. A veni ju shpesh këtua? Po. Këj lokali kujna është? Kje është i pensionistëve. E kush e mirë në banë këto? Kryqi i kuq. Kryqi i kuq? Da. Mhm. A je për marë, i trajton me qaj e kafe. Të falas? Falas, po. Kanë, ku kanë qonë rrasë e pesës, kërë prasë i shuapit, kaj koktejo. Ja, kje është qendra. Qendra të mëshuar dhe Burrel. Gjamia është e vjetër? Ja, gjamia është e bojë re, ka qane. Dhe në babadem, pa ka qenë shemë, se ka pas shemë e bërë gjatë. Edhe është gjamia e bomi pjerë ka 93, më s'ka be, unë. A bërë re. Dhe, ma kjo të marë mundu, vëti. Po dhe, bashk, bashk. Shumë bukë. Pesë edhe i tecim ke palet për duhet. A dhe mi pa? Po. Pesim. Po, tha mu kreta. Kjo është palati i kulturës. Dhe bati i riki. I ka arë fondi nga Amerika. Dhe mëretë dhe i kante dhe bati i rimi pjerë. Dhe rekonstruktohet, po. Nuk është i palati matë ku diqë parë. A mbahen manifestime kulturore shpesh? Po, se ka samël, ka grupin. A, po, sa bukur. Me orkesejnë, me valtarë, me kanktarë, ka pasymërën, ka zhvillume. Sharpami e bukur kjo.
Kjo është zona më e bukur, qoftë lëgina e matit. Natyrë dhe ujtë kjo, i ka ujtë e ka kampion bëtë. Pa ujtë, pa ujtë e kimi, si qytetë. Faleminderit shumë, na po vazhdojmë. Jetë jo rajtë dhëtë mirë. Jetë në gjatë. Shala. Edhe shala bëmë i shtetë. Shala bëmë i shtetë. Shala bëmë i shtetë. Vim në mjestë, do dhe pim kafe, kafe ose shaj, ose në shumë. Edhe kaloni kohën me shoqëri? Kalim kohën me domino, me shah. Në cilën loje ma i mirë? Domino. Domino, a? Domino, me shumë. Që sa vit të lujmë? Morim karriket i nxjerim jashtë kur është tjelë, kur është shi është u fut në mbrejnë edhe aty, lujmë. Po tani jenë pak se kërë shku për drejkë se, tu e ke në mjesë për shumë e ke shumë. Në bushët, a? Po, edhe trajtimin e kemi shumë të mirë. Mikëpritja këto të qush është qytetarët Borrelit? E shumë i mirë, Borrelit prejtë shumë. Prejtë edhe bujarë është popullë bujarë. Dori me lunë? Po, a po vjen? A e lunë mira? Ja, mështë. E, mirë pro, se ason. Hopa, që? Biri ke, a je jotë janë. Po. A po ja nisëm i numrua jo? Filojmë tani. Haj, tani. 0. Ti a lozë shpesh, a? Po. E ke për qef, a? Po, për qef. Për pak. 4-2 për ty. Po mujte, a? Bravo! Që? Urime! Pluin këto të rritë tani. Po, s'jam unë për kësi punë. Po, mësër që kobla. Preke dy hera ato. Kapën bërë. Interesant çfarë kohë. Moti herë po bëhet vrant, herë me diell. Po mirë koha. Nxet. Nxet. Ndërtej koha në krejt se lite partive politike. PSPD, LSI, të bashkuar për të gjë. Drenicë. Drenicë. Nga Skënderaja, po nga... Drenasi. Drenasi. Po, në Komaran. Ish komunat Llogocë. Bravo. I hynë në Drenicë në poshtme. Po. 686 km² Drenica, ka i popullësi rreth 100.000 banorë dhe 2 qendror mane. Skënderaj, edhe... E qysh pëjdi? Drenasi. Po e di se i kam në zuhë, e? Lungë. Borreli, a qytetë, si kryeqendër rrethit matë. Po. Si kryeqendër imi mati përmene që është në shekullën e 13 për dokumentat arkivi. Dokumentat e Bizantinë. Se kemi qenë pushtu nga Bizantinë. Nërsa si kryeqendër rrethit, Borreli është themelur në 1922-shin vjetë kemi pas 100 vjetorin. Qështë sa mirë. E festu. Qka e karakterizon Borrelin? Borrelin të shi hynë në zonën veri lindore Shqipëris, zonë kodrinore malore, apërsisht si drenasi e drenica juve. Po. E informatat për drenasin e drenicën, atë ka interesu, a je konë? Jo, nuk kom qanë, por... Pse kur guri mërë flakë, dzidza, ma e para, thëtë është drenica. Në bëfasove. Ska problem. E këto, a ka lumenj?
mas Norvegjis në imi vendi që kemi më shumë lumej në Europë, ne. 152 të mdhet vegjil, nërsa të mdhet janë tem. Që do më hanë me përmasat e Denit Bard e të Ibrit, si kur keni ju se, ato e 12. Ibr Lepenci. Ibr Lepenci. Edhe licej ka? Po, kush ne? Po, kemi natural edhe artificial. Si kur keni ju batlavën. Ku, që shpoj dishe, krejt për i bank krasimet. Për gjithë që a për Kosovë. A i historian? Jo, amator. Veç i interesun për histori? Pa, pa, pa. Ju lumët. Ka lexu. E ju këtu që ka bëni? Jini dalë. So ditje. Kaloni kohën, a? Grok djelë. Qfar kohë, si me kanë verë. E këtu një me Saadi në Burrell i kanë bëha dhe stërvitjet ushtëria shpirimtare. A vëra një gash këto? Po. A dhe një tashimi? Shkojna. Lapidarë, e doni. A të shkët? Hajdi. Hajdi. Djavi një kafe, djavi një kafe. Kafe? Kushtuar dëshmorit e kombit shqiptar Halel Muhammed Gashi nga Landovica e Prizrenit, të cili ra aksidentalesh me 2599, duke përgatitur ushtarakisht për të luftuar kundër okupatorit serboslav. Në këtë tre partë ushtarak në qytetin e Burrelit në Shqipëri në muajin mars, prell, maj dhe qershor të vitit 1999, u përgatitën rreth 4000 luftëtarë të UÇK-s, të cilët ju përgjigjen urdhërit të shtabit të përgjithshëm për mobilizim të përgjithshëm të UÇK-s. Mobilizimin e realizoi Brigata 28-128S. Në Burrell erdhën bi e bia nga të gjitha anët e Adrejot e nga diaspora shqiptare dhe u përgatitën luftarakisht nga 53 ushtarak të ushtrisë së rregullt të Shqipërisë nga të gjitha gjinitë ushtarake për t'ju përgjigjur forcave kriminale të okupatorit serboslav. PS, Brigada dhe një numër i konsiderueshëm i këtyre ushtarëve operuan në operacionin Shigjeta në Pashtrek, i cili operacion u realizua me sukses. Kontribut të madh dhan edhe forcat ajrore të NATO-s që komandoheshin nga generali amerikan Wesley Clark. E të shkujtani atë kohë kur janë ardhë me ustërvit? Ustërvit e kam po atje në të veni Molza. Molza. Rezerva shtetit dikur. Tu kam as dalë, disëm mbes me blene gjonë. A i keni po kur janë ustërvit? Ja, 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 nuk lejtë, a? Kishte ca regullë. Nuk publikoj, ja, ja. A po, a? Edhe si piko, pik strategjike ke pasit. A e rrëthe ku? Êshtë me pyrë, ka i kushët, i... Ka i rrëthe... Ka pasit kushët mrena, poligonës dhe gjo. Gjita. Edhe taktikat mi mësu mrena. Ma mi me thonë, a një tip lugin e mbyllur. Po. A dorim dhe kafja dhe një? Hyna, hyna shpejt edhe ikem tani. Ke internet? Po. Jo, për zotën. Ne... Për zotën. Ka morë funë e bërë. Jo, për të më abetë është. A kështë të zihni gjithë jo? Po. Gjithë mona. Faleminderit të njerë për mikë pritjen, për kafe. E ka lëfë kimi. Për muhabet. Faleminderit. Dërini këtu. Për rrim, po. Po gjirojmë hala, po e këshyrim qytetin që ka ka. Po deshën me shku kulli, je. Faleminderit. Karakteristike Burrelit, ko kanë edhe ndërtesat e vjetra. Është shumë pak pas ka ndërtime të reja. Kjo përja jep një veçori këti vendit. Ta është nashta për banort këto, që jenë pësumë i po nuk do këtë interesant, po për mu po do këtë shumë tërheqse. Prej Burrelit, po doj me shku me një vend tjetër. Te liqeni i Ulqizës. Në kanë rekomandu me shku të këvend se e ka një pamjet jashtë zakonshme.
Kështu që si rreth i motit, po e kapim pak atë pjesë, edhe të këshyrim që ka ka aty. Tani vim prap në Burrel, në mbrëmje. Të këshyrim se qysh doket në mbrëmja e Burrelit. Veni shumë kompakt i vogël, po më shumë e për të kumë një herë. Rreth 70 km larg Tiranës ndodhet Ulza, një qytetë e vogël por shumë karakteristike, e cila kohëve të fundit është u kthyer në një destinacion të ri turistik. Koka qytetë shumë e lezetshme. S'di pse po ma qon mallin si me kon ai qytet jashtë. E qetë, ndërtimet me një arkitektur interesant, pamja ma, s'po folin për pamje, flasin vetë pamjet. Para 10 vjetë, është marrë vendim që kjo pjesë, liçeni Ulzës, edhe një si përfaqe prej 4.000 hektarësh, u kthy në park natyror rajonal. Kjo për arsye që me i tërjek edhe vizitort, po të këqyrim mu ishim me gjetë në ai banor këtu edhe me këtu. Nga i banor këtu edhe me folë me ta. Hinëm njerit në barë. Kthehëm. Edhe shkojnë aposhtë. Wow, farë dhe ture. Një qasë i kërë, ama blenë. Na shtam ke po? A ne nga pazari Milotit dhe jersi. Ha, po, po. Si jeni ju? Mirë. A jeni prej kësa jona? Po, banori këtu. Qësa vite? Kom lindë dhe rritë këtu. Lindë dhe rritë? Po. Vend shumë i bukur. Shumë i bukur. Turista? Shumë i bukur i me gjithë vend. Turistët frekondohet dhe turistët. Dhe mësë është si është bërë kjo e patë si për. Po, aty lartë. Masë jenë bërë këtë punim e kjo infrastruktura, kështë në kanarë. Po, jemi mrapa me këto. Tjera, zonë tjera, dhe sheva, shava. Ka dalë dale. I që shëmë bon men Ulzën prej atër? Ulzën i gjërë, të shi. Ulzën, ju e patë të sa ven është, kjo ka qenë 600 banorë, dhe për pare kanë pasën qytetë, ju qytetës. Këtu ka pas 5 nërmori shtetërore në atë kohë. Ka qenë i do qendrali. Ka qenë nërmori e peshkimit. Ka pas funksionu shnetësia, me qerë dhe me kopsh, me mortalitet, me qendë shnetësore, me gjitha. Ka pas tregti, me dyqanet, gjitha llojet e dyqaneve, duke fillu nga furra bukës, me metrazhe, artikuj përzi, për shembull, që kanë qenë këto furra perime, me lokale, me menza, me gjitha, pra, edhe ferma, që të thamun, të më thënë, kaq banor, në atë kohë të Tiranës e ka pas mëqenjën si që ka pas Ulza, pra, aq banor sa kishte. Faleminderit shumë. Ja ka lopë si mirë. Faleminderit. Na po shkojmë pak drejt te liçeni. Çdo të mirë. Vitet e 60-ta me lumin mat, u ndërtu edhe hidrocentrale. Kjo për dy arsye. Për furnizimin me energji elektrike, edhe ndërtimin e një liçeni kaq të bukur, i cili po e jep një pamje të jashtëzakonshme. Spektakolare! Qështu letë mundet më bëha dhe batlavat e na. A po dëmë tashk? Paj. Paj? A s'po dëmë? Paj papore. Që s'dëmë më s'merë. So kesh t'u folë, so ke t'u gjiru, kesh dhe në toalet, edhe fola me menagjerin, i tregova për sfiden që e kemë.
Kështu që po hajna buk me qëtë pamje mahnice. Valoj po. Ani të gjira që dën shko. Që, që ku ha një bark, shko në zinë përshqe. Unë po ulla. Juve do drekon? Po. Po, atëre do vinjet i lartë, sepse ta shikë po shuftofë. A po? Se thash të shijoj që të pamje? Po, i pamje këve ati më bukur. A, po i mrena? E, okej, super. Hajt. Falem derit. A shfrytëzohet kjo liçenia për plazh, apo veç? Po, kemi dhe plazh këtu poshtë të lokali. Kemi dhe plazh poshtë atje, ku dalin gjithë qytetarët. A je... Venali. Vendali? Po, jam lind, rrit dhe martu këtu. A po, a? A je lati në këtë pjesë? Po, si jam larë. Këtu jam rrit, në këtë të qenë jam rrit. Sa është i thellë? 156. 156? 156. Qështë ka qenë jeta këtu? Jeta ka qenë shumë e mirë këtu. Shumë, shumë e mirë. Mos me thënë edhe më mirë se në Tiranë. Edhe po vazhdojnë edhe më mirë, edhe më mirë, edhe më luks. Puna është pak, puna është kara gjithkund se nga hidrocentrali, por ky pronari e ka majt të zonë, me punëtorë, me të gjitha dhe nga lokali, po dhe nga punët e tjera. Sa mirë, vendin shumë strategjike pas ka dhe këtë pamjen po më shumë e përjetu. Pamja shumë e bukur edhe qetësia, edhe çdo gjë është e bukur, edhe gjërat edhe ushqimet janë bio. Po, me nëzë po presa dhe ushqimin me provu. Falim Salatë lukën. Falenderet. Kjo është sofra tradicionale. E njësër pjallon salatë. Kjo është sofra tradicionale. Një filet të pule, fli, që i thimi laknor. Po, laknor i thoni jo. Qofte me mish. Pet mistri, specat të regjura dhe djath vje. Falenderet shumë. Do me thonë kja zonë njëhet për këtë është në tradicionale. Kjo është tradicionale. Një temi për para tanët, prindri tani, kanë pasën sofer. Dhe nuk ishin të volin, është në sofer. Në sofer, po. Dhe të volin, po zakonisht fëmijët unë ishin në sofer. Falem derët. Ave krapit. Halos të hongra salatën. Falem derët. Kjo hahet me buka, po? Po, kjo hahet me buks, është edhe gjë, edhe peshku. E mrena o peshku, a? Po, mrena është peshku, si preke atë qipë me domatë. Falem derët shumë. Falem. Më ka fru i barko. Pasoni. Shumë falemderit. Falemderit. E vlesoj shumë falemderit për mikpritjen edhe për gatimin. Ju lumë shindurët kush dhe që ka gatu. Po, shumë, shumë e sheshëm. Natë e mirë quna, natë e mirë, falemderit shumë për shërbimin. Mirashi, falemderit. E vlesoj jashtë masën. Falemderit, Mirashi. Shumë falemderit, e njëherë. Falemderit, mirë. Ikim ta shkojmë në Burrel, po kthehëm prap atje, edhe të këqyrëm se qysh është jeta e natës atje. Shkaj ka babre! Ku është makina? Mirë mrama. Mirë, faleminderit. Lindriti. Dani me vizitu një muzeet vogël të që kemi. Ka këtë muzea? Po, mërë. Se pas nga ditë, si jene, si keni kalu? Nga shvija. Mirë, mirë, falemderit. Mirë, mirë me gjirime. E po të pëlqen ullëza, jo? Shumë, nuk e prita, nuk kom një fatkecisht maherët për këtë vend, po ko ka ekstrem vend i bukur.
Puh, sa mirë. Kjo është një muzej, mini muzej vogël me dhe më thënë me gjana tradicionale të zonës, që janë gjana të vjetra, nga e kaljura, po janë drejtë dukjes. Ka dhënë me vullnetin tim i kam mbledhë të gjana dhe i ruj me shumë fanatizëm. A janë t'juja ta? Po, të mija të. Disa nga këto gjëra janë familjes time. Qka për shembull? Si për shembull kjo quhet kushk hut, është hut e vjetër kjo. Po. Do me thënë bëhet mbushje këtu nga glyka. Mm-hmm. Kjo është plumi i kësaj, po. Edhe ndezja bëhet këtu. Pastaj e mund shejtani. E kush e ka përdor këto? Të e ka përdor gjyshi i babit tim. I ke vjedhur. E bëmë me kështu me brindashi. Me brindashi? Po. Po më keshët me Prada Adidas. A janë konë për me Prada? Një loj shapke, alaframbi quhet. Të i kam gjithë një shpellë të vjetër dhe i kam vendosë. Kjo tur Gjamatan është i gjyshës time. I gjyshës? Po, më ka bëdhur atë mua. Aja ke po ndë njëherë vesh? Po, ja kam pa dhe. Kuse kjo doma tjetër ka disa loj djepër, dhe më thamë nga zona Matit, Mirdita, ajo është një sënduk, po. Një arke vjetër. Po e gjyshës time. E gjyshës, a? Ja ka morë gjitha që. Apo, si pas ke lonë gjo, po mdoket. E është televizor butrindi. I kohës të në vejrë, ta? Kohës komunizmë, pa. Kurse kjo është një sofrë me disa lukë, të janë argentin. Ua, kusat mira detajet. E është djepi im që jam rritun. Ky poshtë, a? Pa, i por ja i por disa. E, që dhe ta është... Qfar shtat i ke marrë, prej këti djepit? Kjo radio është në gjendje pune. Po, a? Pas ka marrë malim janiket, që bënë frekuencat. Unë jam shumë fanatik për këtë zonat e vjetra, sepse të dashë e pa dashë, dita ditës për shduke. Edhe jam mundu që ti majsa dhe pati nga një nga këto gjërat e vjetra. E sa është interesimi i turistave kur të vinë? Shumë i madhasht, sepse janë disa gjërat që disa si kanë pasi herë atë. Po. Pjesa më e madhe plus janë të familjes time, ruaj me fanatizëm. Faleminderit shumë. Kënaqësi dhe po. E vlerësoj shumë që më ndale edhe pa të vullnetin me ma tregu këtë muzej. E po mbo atë qevi që edhe mujta me i... Kënaqësi është edhe i një. Eldoren, faleminderit shumë. Kënaqësi edhe për mua. Uroj shumë shëndet. Edhe uroj të vini sa më shpesh në ulës dhe në gjithë Shqipërinë. Unë sot kesh, po definitivisht nuk kam e kanë hera jam e fundit, se ky vend shumë la për shtyvjet mirë. Bo, që i pikëzohem edhe. Faleminderit për mikpritje. Që do të mirë. E qëtash i këm për e menë, Burel. Si jeni? Po dukni shumë bukur fillimisht. Se ju pas pak atje më herët. Faleminderit. Por na vlerësoni ju na bëhet qefi. Po. E ti mi çik po duk se. Po sigurisht. Ftoft. Cila zonë Kosovës jeni? Un jam nga Drenica. A Drenica Trime. Mati. Është Kërsiza e Shqipërisë kaqe. Ashtu na pëlqen ne Matianëve të pak të them. Mati e Masja. Ka qenë mesjet. Ka zer. Po. Figura të shtuara të kombit shqiptar. Duke e morë nga Skënderbeu. Familja Kastriotve, ato e ka shkruar. Skënderbeu bën shumë debate. Ato e ka shkruar. Të gjithë duan për vete. Normal herojt. Po jo, e ka shkruar Marin Baleti. Marin Baleti ka shkelur mas 20 vjetësh të gjitha fushbetet të Skënderbeut. Dhe ai ka qenë bashkos, sa do që të mundonë, sa të Kastriot të kam prejadhen prej moti, prej fshatit Shqefër, Lagja Kastriot. Êshtë në fakt Lagja Kastriot. Bile me ndojë që është dhe barri mamas Skënderbeut të ty. E dyta, Pjetër Budit. Po. Mire keqa me zogu. Mire, e tash a ka burra që po qete gra?
Tani... Burrat janë zhburnu, pak janë rallu, shumë burrat. Meshuj ka sa dush, burrat janë rallu. Që mati ka edhe në epokën e gurit të lasht, mati ka ekzistu. Edhe për të morësh... Majt malit është kisha e vjetre, para kisha autoktone shqiptare. Ku ashtu? Në malin e Dejës quhet. A, mali Dejës. Po, pakzimi par në gjumë shqip. A, po, që është në emën të atit birit shajt, është hera po që u shkru këto, apo? Në emën të atit të birit ekspertit sejnët. Është shkryt, është, do me thënë, sot është e shkruar, në qoftë se nuk e kanë dëmtu koha e moti e njerëzit, ashtu ka qënë shkryt. E ju me qka mirën e, qka bëni? Ne jemi pensionista të dy. A i ka qënë ndërtu, së më kam punu në mjekësi. A, po? Po. Mjekësi? Po, laborante. A, laborante. Po. Po që pas ke pas një punë të mirë, më doket. Digjo, në kohën ti me vërtet është punu mirë. Sot kam frikë të shkojnë spital. Ndoshta është dhe... Nuk është gjelozia që s'jam ndë. O, lindrit. Sepse unë kam lënë gocat mira aty, po. Është pa mundësia e tyre për të ofru nivelin maksimal. A na qëta? Pa tjetër, ore. Jemi me safir këto ju. A, ne? Pa tjetër. Banë, falem të erit shumë. Në në dhe të kurë, po, eksoti. Kosovarve, po, ja. Dhe me njërin e borë dhe pishëm i kafe bashkë. Nëse kur pagovëm leket, pa aty, aj, banka e shtetit shqiptarë. Aje kapte e poste, e kapte e poste. Sepse u ka mundur Shqipriam. Fërke e sa, a ka gjohë matë madhe, sa banka e shtetit shqiptarë, ndërsa dhe e ti, sa, banka e shtetit Jugoslavë. Jugoslavë. Kjo është, e merte, e nuk ndërshë mi e dhonë një monedhë që ta baje. Si kujtim. Jo, nuk pranoj. Nuk pranoj, ja? Jo. Sojmi që t'njoftëm. Edhe mu. Dhe të rëmë suksese. Mu bo zemra që ndalet edhe. Falem derët. Se prajve. Ta morsha e luleve. Unë a disa... A lullet shumëtu të prandera? Jo. Ju në kretë lullet e pranderës. Cilë është shumëtu? Cila lullet është shumëtu? Njëre gjepqosa aty, para të dhe. Regjepqose me kemi pas idu. Shqiptare, kokë shqiptare, regjepqose. Ma me dhe unë nashin faqin e desha shumë, kur shkoj në atë... Në qëshmi e një të në Rambuje. Në Rambuje. Politika jo në kundështoj, sa shtetarë të anët, sa... Që vetë shtetarës duhet ishin. O pare! Kur ka shku na imi atë. Ai, Ashimi, atje kam qenë lumë tërë dhe unë këtu. Ai ishte vërtet djeri në atë kohë. Po. Dhe të mendosh. Dhe të mendosh që këtu djemë janë sot në halë, nuk është normale. Asgjës është normale. E sa kom vrejt, këtu në Shqiprinë verjore, sa kom vizitu, janë e dojnë shumë Hashim Thaçin edhe u shëkën. Dumë, zdumë Hashim Thaçi që një nga fecit. Po djallë. Me lortë u qëkë. Mos të e organizohë, u qëkë edhe sot i një në fundrën e Serbisë. Jam ndodhë para dy gazetarve kosovare. Do t'ja pëfesësh vetë me ta. Dhe ishta me t'py diqka. Sonte jam me një sfit, ku kam nejtë këto në Burrel 24 orë pa pare. Edhe në fund të... Po. Se që ashtu është sfida të cilën e kam me emisionin tem. Po, edhe në fund ditës lypit dikon për me bujt. Pa pare. E të ishta me dit, a ka vendet lira me arë me bujt e jo. Në regull. Po, në regull. Ani, a mu doko në anejna mas një ora, apo që... Në regull. Natën e mirë, shumë faleminderit. Po të vinin Burrel, duhet na telefononi. Në qoftë se jetoj, kemi dëshirë të takojmë. Faleminderit. Ta njofshat mirën. Edhe në të njëve. Qofshit mirë dhe suksese, qofshit të suksesë shumë. Shala, faleminderit. Ju uroj shumë shëndet. Knaqësia ishte jemja. Faleminderit, natën. Natën, tung tung. E për deri sa e nisi këtu marrë pamje me dron, në ndodhi një incident i vogël. Policia erdhë edhe me vëzhgu situatën se që ka pëndodhë. Sigurisht që në Burrel është edhe burgu i sigurisë të lartë, kështu që kanë mendu që jem të e gjiru burgun. Po, gjithë shka përfundoj mirë,
shku me japëm një intervist në komisariat. Policia ke ekstrem korrekte, ekstrem e sjellshme, edhe nuk pat ndaj farë problemi të madh. Kështu që tash po shkojmë te Konoku, inshallah ka vend. Qysh nga ka thonë që jo, po shkojmë të policia, po flejmë polici. Si pas pronarit, nuk patë vendet lira, kështu që vazhdojmë. Dykon tjetër, edhe pse te për qetë është, të këqyrim apo mula me gjetë, ose na njëri, ose na i bujtin, që ka të ka. Fatë mirësisht, hotele pas ka në Borrell, kështu që e gjetëm Hotel Orkiden, këta pranun me njëherë, alapa e përfundu fjallën e sfidës tem, plus, plus, thanë që një valigjët naltë, edhe hajde hani bukë. Kjo është mikpritja shqiptarëve. Jash zakonshme. Sa mirë koka. Sa bukur. Sa i lezeqëm televizori. Super! Shkojna hojna bëk tash. Gjom, 11-12. Falenderet. Sa bukur po doket. Qërë më qëfar mikë pritje? A lavë. Që më Almin Gjozi? A po, a? Kur shkoni atje, po? Nga Martin Lala. Nga Martin Lala? E ke imri dhe tu. Ju rrit nera. Bukën a pagujti një përsan tjetër pjetjen pronar. Hajde, fena, nese, zgjohëm herët. E jetojmë jetën të mirë, të bukur dhe me shumë sida. Natën e mirë. Mirë mëngjes. Edhe Borrelli u kry me sukses. Vazhdoj. Mirë mëngjes. Suzina. Mirë, mirë, jo? Letë të rahat. Shumë mirë. Shumë mirë. Sa së mujta më qumë maherët. Juve, mirë? Mirë, mirë. Pushut mirë? Mirë, hajde kur do një prapë. Shadon më, shadon, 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 Ajt, pra, mirë pafshim. Këtë që nga qiti darkën, prom. Mirë pafshim, qofshim mirë se unë... Falemderi shumë. Mirë pafshim se jam e zanme. Po. Mirë mëngjes ju. Shumë falemderi. Falemderi të dhe juve për prom. Falemderi zëtri. Jore ishtë dhëtë mirë. E, shihemi prap. Falemderi. Ju presë në Kosovë. Pashë. Kësmet. Kësmet. Tung, tung. Reket dy herat, ha? Kater, kater. Ropshi. Sa kila i ki? Ranine, ranine. S'pa du me lu. S'pa du, et s'pa du. Në që bërshë? Shumë shaka gjije.